Banor të Malësisë o Malë kënde dhe ande kufirit të sotëm shtetëror, përkujtuan sot në hot 110 vjetorin kërëngritje e kërëngritjes anti-Osmanit të Malësisë, në gjarje kjo rëndësishme për historinë komtarët të shqiptarve e cila i para për ju shpallisë o pavarsis. E ulheqën nga prisi popullor dhe gjellulli dhe mbështetur nga intelektualet më në nëzët të kohës, kërëngritja Malësisë o Malë u kororzua me ngritin e flamurit komtarë në dëqishë. Në memorialin kushtuar kësaj kërëngritje dhe luftetarit popullor dhe gjëlluli, ngritën në hotë të malsis u vendosën kurora me lule, ndërsa pjesë marsin lërsuan rëndësin e kësa njëjarje për malsin dhe mbarë kombin shqiptar. Një grupë inisiatër me në krye dhe gjëllullin, kryoj atë mundësin që të lillë të gjitha malit e malsis madhe dhe bani organizimin këtë në të, të krevenica e hotit, për të kundërshtuar dhe për të quar në kryen ngritje kundër kësaj përëndëri. Të gjitha malet rranë dakord Për historianin i ndu e basaj, malcoret e hotit, grudës, kilmendit, kastratit, trieshit, kojës, shkrelit dhe viseve të tjera, në nëndhejqen e detë gjëllullit, pas 23 beteja të përgjakshme kundër ushtrisë Osmani, arritën të ngrinin për erë të parë flamurin komtar, pas afër 500 vite shërobëri, si një alky vendësëmëri së tyre për të shkëputur nga përëndërria Osmani. Ishte një gudzim i jashë zakon i një treve, ka ishtë vojlë ku një përëndërria shmale. Pas luftim të ashpra, në shdo post, në shdo cep të Malësisë Male, u arrit që ngrit flamoni me 6 prill, 1911 në bratil të dëqicit. Në përkujtimin e 110 vjetorit të kërë ngrit Sandi Osmani të Malësisë Male, morën pjesë dhe përfajsuës të shëqatës të të si dhe pasardhës të familjes së dhe gjëllulit. Ngritja flamurit në 6 prill, që sot është 110 vjetori, është shumë e rëndësishme kjo që ne ta dimë dhe këta edhe tonë që janë në vazhdim. Flamuri që janë ngrit i parë një ashtë i dhe gjellullit të qesë, ku janë ngrit midis shkrepash, në konë kur janë kanë bombat në përgjepa, dhe gjellullit me gjithë shok të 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 lojane me trafështë, me tonë malsorët e malsisë madhe, e kanë përka dhe gjelullin. Për kryetarin e bashkisë malsia madhe, Tonin Marinaj, është e rëndësishme që qëndresa dhe lufta e malsorëve për qëllirim komtar të vlerësohet dhe kujtohet edhe nga brezat e ri. Kja është një datë shumë e rëndësishme, jë vetëm për malsinë e madhe, po për krejtë komin shqiptar, ku i paraprin ngritjes flamurit një vitë ma vonë, E, malësort, po jo vetë malësort, po shkodra dhe krejt dhe rju, ju bashkua dhe gjelulit, ku njësine dhe dhe vite më përparën, ngritën në flamurin në dhe qësë, dhe kjo është një datë e rëndësishme për krejt poplin e malsis malë, për për krejt shqiptarët. Kërëngritja malsisë malë e mëllë, vitit 1911 është dëshmije që ndresës dhe vendësmërisë malsorve për pavarësi, mbrojtjën e trojeve dhe identitetit komtarë. Për kontributin e saj në historin komtare, malsia malë është nderuar me urdërin deri i kombit. Për zërin Amerikës nga hoti i malsisë malë pëllumë sulo.